shumë mirëqenien. Nisar, kush kam i sin tjetër pjesë kësaj liste? Më përmend shumë emrat humanistëve, hozollarëve. A di deri tash kush ka me përbo listën e ju? Edhe pim shej kështu drejt. Një numër i madh i njerëzve fidan, të cilët po e pëlqejnë tashmë edhe një kohë gjatë, po edhe sot po shihet një përqafim i madh i shumë njerëzve për këtë nismë të re, për këtë projekt të ri politik. E që besoj dhe në ditët në vazhdim, do të prezentohen edhe emra. Ju më përmeni nga ku emra shumë, prej kërë keni folë, si është përmenë si mundësi na në ekimi ditë, është përmenë si mundësia iniciative t'ilë, ju më përmeni dy emrat në dojtë të dy klerikve, a i Shesit Krasnisit dhe Halil Kastratit. A do t'jem pjesë e listës këta dy klerik? Unë konsideroj që të dy janë emra shumë të rëndësishëm dhe japin kontribut të jashtëzakonshëm në shoqërinë tonë, por të dy emra nuk janë pjesë e listës për deputet, sepse unë konsideroj që edhe aty ku janë, japin një kontribut jashtëzakonshëm për vendin tonë dhe mendoj që dikush edhe për çështje të caktuara, për qëllime të caktuara, ndoshta edhe e qet ndonjë lajm, por atë çfarë e dim deri sot, edhe angazhimin e tyre publik që ju e njihni, po ashtu edhe deklaratën publike të Halilit e keni po edhe vetë. Po, a ju tha për AK-n, për një subjekt tjetër, por është... Në përgjësi ka folë për pjesën e angazhimin politik, pra është e qarë që angazhimin ty në vazhdojnë aty ku ata e din vetën, e njojnë vetën, e njenë vetën, që është e nevojshme për me dhënë kontribut për vendin tonë. Kanë dhënë shumë kontribut, vazhdojnë t'japin kontribut, më lejo që ta përmendin që njën ndër humanistët më të mdhej në Shqiptari, është zotri Halil Kastrati, i cili ka dhënë shembullin më të mirë se si një individ mundet me dhënë kontribut të madhë në një shoqëri. Sara, ka me pasë klerik, listë juj, edhe si komentani tash tendenca, mi thonë, sikur diska që është pan-islamike iniciativa juj. A është me orientim të tilë? Lista për familjen nuk koncentrohet në një grupim të caktum, qoftë ai fetar, qoftë ai në një komunitetit të caktum, me tjere tjere. Lista për familje përfshin gjithë sferën tonë shoqënore. Pra ndaj, lista jonë do tjetë e hapër për gjithë ata individ, publik që ofshin, po apo edhe individ që në vetë vete e ndjenjë se mund t'japin kontribut të madhë në shoqërinë tonë, i bëjë edhe ftesë që afrohen të angazhohen, sepse familja, mendoj, është nëmbi gjithë shka, dhe për të theksu këtë, në momentet shumë të vështira që kemi kalu ne, tashmë edhe sot koincidon edhe një tetori, kur kemi pas edhe protesta studentore, atëherë kur nuk ishim shtetë, familjet kanë qenë ato të cilët janë angazhu fuqishëm për me imbrojtë qoftë pjesën e kulturës tonë, traditës tonë shqiptare, qoftë pasfetare, dhe sot shteti të angazhohet për me cënu familjen, këtu nuk dokument. A do të thotë që kretë kauza e politike do të koncentrohet lista për familjen vetëm kundër kodit civil? A mjafton për një subjekt ose një iniciativ, një koalicionit zonë, vetëm një pikë? Si kauzë politike? Shumë vërejtje me vend, absolutisht që jo. Ne përveç kodit civil kemi pas edhe probleme tjera që kanë përcjell